Fundjava ka sjell fluks të lartë automjetesh në rrugët që përshkojnë qarkun e Lezhës. Edhe pse në kushte pandemie të shumt kanë qenë qytetarët, kryesisht kosovar, të cilët janë drejtuar bregdetit të Shëngjinit dhe Talës për të kaluar fundjavën, numri lart I automjeteve ka sjell trafik të rënduar në superstradën nga Miloti drejt Lezhës dhe në rrugën e Shëngjinit. Trafiku ka qenë prezent gjatë orëve të paradites dhe të mbrëmjes, ndërsa policia rrugore është vendosur në pikat më problematike, duke ndërhyrë në normalizimin e lëvizjes së automjeteve. Fluksi I lartë I automjeteve në rrugët e qarkut të Lezhës pritet të jetë prezent deri në fund të muajit gusht, kohë kur ulet dhe frekuentimi I zonave turistike.